Nxënësit të shkollës Gjon Nikol Kazazi përgatitën punimet nga më të ndryshmet dhe i paraqitën ato në gjitha kabinetet përkatëse. Për të parë krijimtarinë e nxënësve dhe praktikën e tyre erdhën përfaqësues të institucioneve të ndryshme. Drejtoresha e arsimit në Gjakov Diana Çarkaxhia, komandanti i stacionit policor Kris Gjokaj, përfaqësues nga Karitasi Zviceran, drejtor, mësimdhënës e nxënës të shkollave të tjera të Gjakovës, si dhe prindër, pan nga afër secilin prej punimeve të përgatitur nga nxënësit e qendrës për arsim dhe këshillin profesional. Këto punime u bën në nder të festës së shkollës. Me këtë rast drejtori Petrit Hasanaj falenderoi të gjithë nxënësit, mësimdhënësit dhe prindrit për bashkëpunimin e vazhdueshëm. Një pi të arriturave do të thotë që Gjon Nikol Kazazi ka bërë gjatë vitit ka qenë edhe mbështetja vazhdueshme e stafit mësimdhënës me trajnime të rradhës, ajo e cila ka qenë me përkrahjen e kurrikulës re të arsimit, e cila edhe ka rezultuar që çdo njëri prej mësimdhënësve të shkollës tonë është certifikuar nga Ministria e Arsimit. Dhe pothuaj që jemi të parët në nivel të Kosovës që janë i gjithë stafi i shkollës i trajnuar nga Ministria e Arsimit për kurrikulën bërthamë, kurrizën kurrikulare. Karitasi Zviceran është mbështetës i rëndësishëm, i cili ka kontribuar në zhvillimet dhe përparësitë të shkollës tonë, kështu shpreh Hasanaj. Me këtë rast u nda mirënjohje për Karitasin, përfaqësuesi i kësaj organizate Krishnik Basha tha se shkolla të tilla, të cilat kanë të gjitha kushtet adekuate për një arsimim dhe zhvillim të punës, duhet të ketë më shumë në Kosovë. Si Karitas Zviceran ne kemi pa një iniciativë tepër të mirë, aso kohë nga i peshku i Kosovës dhe dioceza e Bazelit, e cila është mbështet fuqimisht edhe nga ana jonë. Jemi të kënaqëm sot këtu që i shojmë këto suksese, frytet të këtyre aktiviteteve të ndërmarra nga shkolla. Shkolla Gjon Nikol Kazazi shënoi 70-orin e themelimit të saj. Me këtë rast u ndan edhe mirënjohje për bashkëpunëtorët si Kuvendin Komunal të Gjakovës dhe nxënësit më të suksesshëm për këtë vit. Si pas kryetarit të bordit në QAKP, Don Marian Demaj, këtë vit do të realizohen disa projekte të rëndësishme të cilat do të shtojnë cilësin dhe sasin e arsimin. Në emën të peshit e cili nuk është i praneshëm për arsye personale, dëshiroj që vërtet të falenderoj stafin dhe gjithë ata miq që na përkrahin që shkolla jonë të jetë vërtet lider në Gjakovë dhe region. Nga ana tjetër, të pranishëm në festën e shkollës ishin edhe profesorë të cilët tashmë kanë dalur në pension dhe nxënës të cilët kanë kryer shkollimin në këtë shkollë. Ata u shprehin mirënjohës për të gjitha të arriturat e tyre gjatë këtyre viteve, si dhuruan 70-orin e themelimit të kësaj qendre. Përndryshe, krejt në fund stafi i shkollës u përkujdes të organizojë këtë rasti për të festuar.